Në Shqipëri, Komisioni Qendror pritet të vendosë sot pasdite për procedurat që do të ndjek për verifikimin e të gjitha kutive të 368 qendrave të votimit, në cilat mund të jenë hedhur gabimisht flet për kryetarin e Bashkisë së Tiranës. Komisioni Qendror u detyrua të ndërmarrë këtë hap pas vendimit të Kolegjit Zgjedhor, sipas të cilit këto flet do të vlerësohen dhe numërohen pavarësisht nëse janë konsideruar të pavlefshme apo të kontestuara. Nga Tirana i sjellësit korrespondenti Arman Meron. Ekspertët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nisën që sot punën për përgatitjen e aktit i cili në zbatim të vendimit të Kolegjit Zgjedhor do të përcaktojë mënyrën se si do të veprohet për verifikimin dhe numrimin e të gjithë fletëve të hedhura në kutitë e gabuara gjatë procesit zgjedhor në Tiranë. Kolegji bëri publik mbrëmvon motivimin juridik të vendimit të tij të SH-s. Sipas kolegjit, të fletë duhen kërkuar edhe në zarfet e fletëve të pavlefshme, pasi siç lexohet në tekstin e vendimit. Në gjykim, u provua se këto flet deri më datë 14 maj, moment kur përfundoi numrimi i votës për kryetar të Bashkisë së Tiranës, ato janë konsideruar nga numëruesit e të dy subjekteve zgjedhore si të pavlefshme, e pas kësaj date janë konsideruar si të kontestuara. Sipas dhënësit të Komisionit Qendror Leonardo Olli, e gjithë procedurat do të mund të kërkojë të paktën 10 ditë kohë. Në rast se do të kemi parasysh do të marrim numrin maksimal të kutive që do të shqyrtohen ose do të kthyren nga Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve, që mund të jetë diku në kufitë 1250 deri 1300 kuti të bazë të materialeve zgjedhore, dhe në rast se nuk do të kemi, dhe si duket ndoshta edhe kjo është pjesë e urdhërimit kolegjit, nuk do të jetë nevojshme që këto të shoqërohen me debate për trajtimin, sepse jemi në zbatim të një urdhri të kolegjit, besoj që do të jetë një procedurë më e shkurtuar nga pikpamja kohore, do të jetë në varësi të grupeve të numërimit që do të ngrej Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nga antarët e administratës KQZ-s, por nëse gjithçka do të ecë ashtu sikundër kemi proceduar edhe në periudha të tjera apo edhe në raste të tjera, besoj se në kufit e 10 ditëve maksimumi mund të jetë një procedurë e përmbyllur. Kolegji ka vlerësuar se përmes këtij hetimi të plot do të mundësohet edhe zgjidhja e mospërputhjes të të dhënave në tabelën përmbledhjes të rezultatit për Tiranën, ku figurojnë më shumë flet votimi se sa votues. Kjo diskordancë sipas kolegjit ka ardhur si pasojë hapave ekstra procedurale të ndërmarrë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në vlerësimin e 117 kutive, në të cilat u gjenden fletë të hedhura në kutinë e gabuar. Kolegji vlerëson se Komisioni Qendror madje ka ndjekur standarde të ndryshme dhe ka kryer një hetim administrativ të paplotë dhe selektiv, të cilin e vlerëson si një veprim në shkelje të parimeve për një proces të rregullt ligjor që në zanafill të tij ka mos respektimin e parimit të barazisë dhe pansisë të sankcionuar në kushtetutë. Vendimi i kolegjit e lë teorikisht të hapur garën për Tiranën, ku kandidati demokrat Lulzim Basha ka 81 vota në favor kundrejt rivalit të tij, kryetarit të opozitës Edi Rama. Për Zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.